Sot, po shoh unë prej dritares, rrugën bosh nën qiellin gri. E m'u duk sikur e kishte marrë malli për xhirot kur e shkelnim unë edhe ti. Sot po shoh unë prej dritares erën që rrëzon petalet e çelura shpejt. E gjithë kjo e ftohtë në këtë pranverë m'u duk këtë pasdite kaq e padrejtë. Sot, po shoh unë prej dritares malin që shpinën ka ende me borë. E imazhi i grintë me borë e petale. Një protagonist tragjik në këtë pranverë të gjorë. E tani, Ne nuk bëjmë më xhiro së bashku. Në rrugën e këtij qyteti të ftohtë, mbetëm të dy petale të rrëzuara nga acari i vonuar i kësaj pranvere të gjorë.